Përshëndetje të dashur nxënës. Jan Bekim Paci, mësimdhënës i lëndës së historisë. Mirë se po takohemi prap në një njësi të re mësimore në kadër të kësaj lëndë mësimore. Njësia radhës në vazhdim e njësive të qytetërimit ilir ka të bëjë prap me lokalitetet apo vendbanimet ilire në Kosovë, mirë po tani të një periudhe tjetër, pra të periudhës së metalit. Ju kujtohet nga ora kaluar që kemi shpjeguar për lokalitetet e periudhës së neolitit, pra një periudhë para prake, para periudhës së metalit. Dhe gjithashtu që në fillim të prezentimit, ju kemi rekomanduar që të shkarkoni një libër i cili pra dhurohet gratis, që titulli është Guidë Arkeologjike e Kosovës, e që kjo do ju ndihmon në identifikimin e këtyre lokaliteteve që janë aktuale edhe në ditët e sotme në Kosovë. Prandaj, gjithë ata nxënës të cilët e kanë shkarkuar këtë libër, ju lutem që të hapni librat në faqe 35, 38 dhe 53 deri në 56. Ku në kadrë të këtyre faqe, pra, gjendet kjo njësi mësimore që duhet trajtojmë bashkarisht sot me ju. Ajo çfarë duhet fillimisht ne të kuptojmë është që të identifikojmë këto lokalitete dhe të përshkruajmë karakteristikat kryesore të tyre. Prandaj, sikur në njësi e kaluar mësimore që e kemi parashtruar një pyetje kyçe, po ashtu edhe në këtë njësi kemi menduar që ta parashtrojmë një pyetje të cilës do mundohemi të japim përgjigje në vazhdim. Pyetja është: cilat janë lokalitetet kryesore ilire të periudhës së metaleve në Kosovë dhe çfarë i veçon apo i karakterizon ato? Prandaj në vazhdim do i përmendim disa elemente të cilat janë shumë të rëndësishme për njësinë që do e shpjegojmë sot. Fillimisht ta kuptoni të dashur nxënës që periudha e metaleve fillon nga vitet 3500 para erës sonë dhe vazhdan diku deri në mesin e shekullit 4 para erës sonë. Kjo periudhë ndahet apo zhvilluar në tri periudha. Periudha e bakrit apo e neolitit, periudha e bronzit dhe periudha e hekurit. Kjo periudhë karakterizohet apo veçohet nga paraqitja e shoqërisë patriarkale, pra ju kujtohet të fillim të periudhës së parë, kemi shpjeguar për patriarkatin dhe matriarkatin dhe besoj që nuk keni harruar që patriarkati ka të bëj me qeverisjen, apo sundimin, apo rolin e burit, apo krye familjarit në familje. Dhe karakteristika e dytë e kësaj periudhe është që fillon ndarja e klasave shoqërore. Këtu janë dy karakteristika kryesore të periudhës së metaleve. Natyrisht, ashtu siç ju informuam nga njësia e kaluar, edhe kjo njësi trajton vetëm 5 prej këtyre lokalitete. Pra, ekzistojnë me dhjetra e mos them me qindra lokalitete, mirë po, për shkak të kohës kufizuar, ne kemi menduar që para jush të prezentojmë vetëm 5 prej tyre. E ato janë: lokaliteti i Gadimës së Epërme, Hisar, Banja Pejës, Prizreni dhe Dardana apo Ishkamenica, siç njëj më parë. Vazhdoj me lokalitetin e Gadimës së Epërme. Ky lokalitet pra gjendet në komunën e Lipjanit, i cili është një nga vendbanimet kryesore të periudhës së Eneolitit apo të Bakrit në Kosovë. Ky lokalitet ka qenë i rrethuar, pra i fortifikuar. E veçantë e këtij vendbanimi është se këtu është zbuluar një pjesë qeramike, pra siç po e shihni në ekranet e juaja, kjo pjesë e qeramikës këtu poshtë, e zbukuruar me një teknik grafito, si dhe dekoruar me motive të gërvishtura me mjetet preta. Kini parasysh që në atë kohë mjetet kanë qenë të preta për të shkruar në këto qeramika. Dhe si për e kini një pamje të lokalitetit të Gadimës së Epërme. Lokaliteti i radhës është lokaliteti arkeologjik i Hisarit,
i cili pra gjendet, ndodhet në komunën e Therandës, ish Suharekës, i cili është një nga vendbanimet kryesore të periudhës pashtu pra e Neolitit apo të Bakrit në Kosovë. Ky lokalitet ka vlerat veçanta për studimin e kulturës materiale të banorve autokton, dardan pra, që kanë qenë këtu. Ky vendbanim përfatëson një qendër të rëndësishme të parahistorisë në vendin tonë, ku gjatë epokës e Neolitike apo të Bakrit ka lulzuar një qytetrim i vërtet parahistorik. Pra një zhvillim i qytetrimit, i civilizimit që nga parahistoria. Nga artefaktet kryesore të zbuluar në Hisar, kemi vequar vetëm një, edhe pse janë të shumta. Ajo është një guri për bluarjen apo shtypjen e dritra. Pra keni parasysh një guri që i takon mijëra vjeçar, i cili ka shërbyer për bluarjen apo shtypjen e dritrave. Dhe ja, këtu po e shihni, është një pamje e këtij guri, për bluarin apo shtypjen e dritrave dhe lartë keni një pamje të lokalitetit të Hisarit. Në vazhdim, kemi lokalitetin e tretë, pra të periudhës prapë, po themi, të metaleve, i cili emërtohet si banja e Pejës, që gjendet në veri perëndim të komunës e Pejës. Ajo çfarë e karakterizon këtë lokalitet, është që në këtë lokalitet, është zbuluar një helmet apo përkrenare ushtarake ilire e vitit 1974. Pra kjo helmet është zbuluar në këtë vit dhe kjo helmet i takon shekujve 6-5 para erës sonë dhe në këtë pjesën sipër e shihni lokalitetin e banjës pesë dhe pjesën poshtë mund ta shihni një pamje të kësaj helmete apo përkrenare ushtarake ilire që i takon shekujve 6 dhe 5 para erës sonë, e cilën helmet kini pas rast që ta shihni edhe në njësit cilat janë shpjeguar nga mësimdhënësja Dunika Gjemajli. Vazhdojmë me lokalitetin e radhës, është Prizreni, paraqet një nga lokalitetet më të rëndësishme, ku janë zbuluar disa artefakte shumë e vlerat të mëdha historike. Mirë po, ajo që fare veçan këtë lokalitet, është zbulimi i një artefakti, i një atlete, apo si që njët në histori, i një vrapusi, apo menada e Prizrenit, pra kjo si që përshinë është një pamje menadës, e cila pra i takon shekullit të 6 para e rëson. Është e punuar nga bronzi dhe paraqet pra figurën e një vajzë atlete në vrapim. Pra ndaj, të dashur në zënës, kjo të regon për zhvillimin e kulturës, zhvillimin e sportit, që nga periudhat parahistorike. Prandaj, ky dhe kjo mena dëshmon për një qytetrim, për një civilizim të historisë tonë shqiptarë. Dhe kjo mena është zbuluar në pjesën e dytë pra të shekullit të 19. Pra është e punuar nga bronzi dhe është një nga artefaktet kryesore të periudhës në fjalë. Dhe, për fund, lokaliteti i fundit është Dardana, apo si shnjej me emrën Ishkamenica, ku ky lokalitet konsiderohet një nga vendbanimet më të rëndësishme në teritorin e Kosovës. Ajo çfar e karakterizon, apo e veçon këtë lokalitet, është zbulimi i një artefakti që në histori pranjet me emrën Stela e Kamenicës, pra një gur mermeri, si që përshinë këtë pjesën këtu në ekran, e cila të regon për disa rritet varimit përdorara nga dardanët. Kini parasysh vetëm shiqojeni pamjen, dhe në këtë monument është paraqitur skena e varimit të një buri duke për cilë të varë. Gjithashtu janë paraqitur edhe tri valtare, të cilat shoqërohen nga disa vajtuse, që mbajnë të veshë një loj fustane që i ngjason pra gjubletës ilire. Katër personat të tjerë të paraqitur në këtë stel mbajnë kufomën, të cilët duhet të kenë qenë të afërm të kufomës. Dhe gjithashtu, te koka e të ndjerit, pra, është paraqitur një femër. Ja, shiqojeni këtë pjesën këtu. Dhe në pjesën e poshtme, i shihni janë dy drerë, përballë njëri tjetrit, dhe kjo pozitë njëhet si pozita pra heraldike, kur dy figura janë përballë njëri tjetrit. Kjo stel gjendet pra ekspozuar në parkën arkeologjik të Muzeut të Kosovës pra në Prishtinë.
Këtu ishin 5 lokalitetet që ne pra i prezentuam para jush, dhe në vazhdim, si në njësin e kaluar, edhe në këtë njësi, kemi menduar që t'ju caktojmë si detyr vetëm një fjalkrysh të plëcani. Këtu po e sheni detyrën që kërkohet nga jo plëcimi i fjalkryshit, të cilën do e sheni në vazhdim, dhe këtu i keni 11 kërkesa, apo 11 pytje, në horizontalisht dhe gjithashtu në vertikalisht i keni gjithsej prap 11 pytje apo kërkesa, e që këto pytje apo kërkesa kanë të bëjnë me njësi të cilat janë shpjeguar deri më tani, pra që kanë të bëjnë me mbretrit, me originin i lire, dhe po ashtu kanë të bëjnë me dy njësit që tashmë i kemi shpjeguar edhe ne gjatë dy orëve radhaze. Prandaj, pamja e fjalkryqit është kjo. Pra nga ju kërkohet që ti lexoni me kujdes, horizontalisht, pra një shembull, lokaliteti një ori periudhës së neolitit në Kosovë, në një horizontalisht, dhe që qani këtë pjesën se cilë mund tjetë ajë lokalitet për cilën e kemi folë. E kështu radhazi pra, do mundojnë që ta plëconi këtë fjalkryq, që mendojmë do jetë shumë atraktiv për juve gjatë tyre ditve që po kalojmë të kësaj pandemie. Andaj, për fund, mes me shprejtë se kemi arritë t'ju ofrojmë sa do pak ato që farë kërkohet nga ne, duke ju dëshiruar një pushim të këndshëm, miru të takofshim në njësi të radhës mësimore. Faleminderit.